Do ikim në party. Bëhemi gati se dojmë të shikojmë a është djalë apo vajzë. Çfarë pret të shoqja ime? Edhe çfarë do vesh, them të vesh këtë fustanin. Ta provojmë të shikojmë se si më rri. Harrova të them vath, vendosa këta, buzët të kuqa, flokët i kapa që do më zihej koka gjithë ditën, edhe bëhemi gati. Edhe ja si është fustani i veshur, si rri. Ja si është i gjatë, po do vesh çizme, me që është ditën, eventi që do bëhet, edhe nuk kam se të vesh taka të holla, do vesh çizme. Po ky është fustani, do t'i vendos dhe një rrip. Vendos me që çdo gjë është në këtë ngjyrë, si e ndaj nuk e di. Nejse edhe vathët edhe besoj se ky rrip të shkoj me të. Mirë është edhe me rrip. Edhe të gjithë gjetën ndaj dhe më merrnin në telefon, që kështu u vonova, nuk e di ku e kisha lënë videon. Nejse, do vesh këto çizme, që të jem rehat, rehat. Këto më ngushtojnë një çik. Hajde u pa puna tani. Ja edhe me çizme, nuk e shikojnë dot pastër, po s'ka gjë tani, e kupton idenë. Gjum do hedh këtë krave. Dhe çantë do marrim këtë të voçklën. Edhe ky është përfundimi. Thjesht, me që është e shtun para dite është. Edhe jemi gati të ikim, ky është përfundimi. Edhe shifemi.